Jemi rikthyer në pjesën e tretë dhe të fundit, do të jemi në këto momente me një oficer e policie, por njëkohësisht edhe një këngëtar. E kam fjalën për Behi e Didën, të cilën e kemi në një komunikim në Skype. Mirë se vjen. Faleminderit, mirë se ju gjej. Behi, është shumë kënaqësi të kemi në vizionin e pasdites. Ti je një nga ato vajza që e ke thyer atë paragjykimin që uniforma e policisë është vetëm për meshkët. Kështu që po e nis me përgëzime për të marrë një iniciativë të tillë për të qenë pjesë e policisë, oficere policie në gjykatën e Sarandës, si, apo jo, për ta saktësuar. Po, po, faleminderit. Mirë se vjen. Unë po, po bie. Nuk është se është se jam vetëm unë. Po patjetër, thash një nga zonjat e nderuara që mban uniformën e policisë. Beje, si ndihesh kur besoj të ftojnë tashmë edhe si këngëtare, po nga ana tjetër edhe për një sfidë që ti ke vendosur të kesh si profesion, që është uniforma e policisë? Është krejt normale, thjesht përkushtohem në të dyja punët e mia. I dua të dyja dhe normalisht çdo punë ka caqet e veta. Nuk mund ti të dal nga caqet në polici, për shumë. Normalisht që thjesht jam e përkushtuar aty ku jam, ndash në muzikë, ndash në polici. Si të pëlqen më shumë, të thonë këngëtare apo të konsiderojnë police dhe të thrasin police? Sipas vendit dhe kuvendit, themi ne këtë nga ju. Normalisht, kur jam në punë, flasin o shefe, por edhe në kur jam në këngë o shefe, më flasin se është respekt, jo për ndonjë gjë, por edhe më respektojnë. Duke më respektuar, Pide zhjithur një rrymë që është shumë e dashur për shqiptarët, është muzika populore. Beje, unë kam parë në fakt edhe në YouTube që ti rendit klikime të shumë, ta sidomos me një prej kolazheve që ke realizuar. Duke se ke sukses edhe në muzika, po jo, si e ndjen vetëm, se ke zhjithur pikërisht të rrymë? Fatmirësisht ndihem mirë, sepse prodhimet e mija janë krejt originale dhe janë krejt të mijat. Po. Më thënë, unë jam vetbetja aty edhe njerëzit e duan originale në besaj. Sigurisht. Dhe prandaj kjo është ajo që më sjell dhe suksesin dhe sigurishmërinë besaj. Mirë, unë duaj që të fokusohemi pak tek uniforma e policisë dhe më pas patjetër do të na tregosh edhe më shumë për atë që ka qenë një pasion, që është muzika dhe tashmë mund të konsiderohet patjetër edhe një profesion, sepse siç e thash, ti ke edhe videoklipe të shumta të realizuara me muzikën popullore. Si ndihesh në uniformën e policisë? Patjetër besoj që për një zonjë në Shqipëri nuk është e lehtë, ka paragjykime të shumta, si e ke ndier veten? Shiko, unë paragjykimet nuk i kam ndjerë, sepse normalisht njeriu ka të vetbesimin, e duke pas vetbesim, nuk e paragjykohen. Njerëzit normalisht ka që flasin negativisht, por e duan të mirën, e duan punën, e duan të bukurën. Absolutisht, se këto janë gjëra që ngelen, janë gjëra që janë populore, janë tonat, dhe njerëzit i përqafojnë, i duan, aq më tepër dhe puna, në punë na respektojnë, sepse është një punë e ndershme, kur i thonë. Patjetër. Kam absolutisht asnjë më të vogël, si të thuash, kompleks. Njerëzit na duan edhe për artin, na duan edhe për përditshmërinë. Behi, cila ka qenë vështirësia më e madhe që ke hasur me uniformën e policisë? Shiko, vështirësi ka sa të duash. Sepse normalisht në punë jem me orë, pa orë. Vështirësi pastaj që janë nga më të ndryshme, se normalisht ti përballesh jo me këto, me njerëz që janë, që nuk shkelin ligjin, je me njerëz që gjithmonë të kundërshtojnë. Je me njerëz që gjithmonë të kundërshtojnë, dhe aty është vështirësia, me gjitha të. Ja dalim. Patjetër. Ja dalim. Puna mendoj se është komunikim, puna mendoj se është korektes. Çdo lloj pune, nëse ke komunikimin, nëse ke dashurinë për punën, nëse ke korrektesën për punën, absolutisht bëhet më e thjeshtë dhe më e bukur dhe më e dashur. Sepse edhe në rast shkelje njerëz të vlerësojnë kur ti dita logjikosh, dita ta artikulosh dhe shkeljen tjetër. Sepse normalisht ishte në vitin 2015 kur e veshe për herë të parë uniformën e policisë. Ne po shohim në këtë moment edhe nëpërmjet ekranit një foto me uniformën që të shkon shumë, duhet thënë. The pak më parë Behije që patjetër është një punë që ka përgjegjësi shumë të madhe. Nga ana tjetër, sipas vendit the edhe ku vendi, kështu që a duhet të kesh një sjellje qoftë edhe më serioze edhe në momentin që realizon videoklipe për veshjen apo për vendet ku zgjedh të xhirosh, për çdo gjë si funksionon, si arrin ti përshtatësh të dyja? Po, arti është art. Normalisht, arti do të marrësh me seriozitet, sa do që është valë edhe është këngë. Duhet i përkushtohesh, po me të njëjtin seriozitet si që përkushtohesh dhe punës.
nuk ka lidhje pastaj veshja, ato janë zgjedhje të mia, janë pjesë e formimit tim, se si konceptoj unë, apo këshiltarët e mi në artin tim. Sepse nuk paragjykoj dot kënd që del me një veshje më ekstravagante, absolutisht. Ai është formim, ai është konceptim i gjithë, se si ta konceptoj unë për shumë një videoklip në lidhje me tekstin, me muzikën e kudion. Kështu që nuk ka lidhje serioziteti, është serioziteti që ta marrësh me kuptimin që ta duash dhe ta respektosh serioziteti. Pastaj tjetër gjë, mënyra se si e organizon videoklipin. E kuptoj. Mirë, ishte, si që tham, viti 2015, kur vendose që të vishe uniformën e policisë, po ndërkohë muzikës, kur vendose që përveç se një pasion që e kishe ta ktheje edhe në profesion, të realizoje videoklipe dhe ta bëje diçka edhe më angazhuese për ty? Shiko, vinë natyrshëm gjërat. Unë kam kënduar që e vogël, kam kënduar këngëlabe, me turistët kryesisht, edhe duke i dhënë atë gjë, ai të bukur, turizmi, të marit në ekë dhe të ardhura. Pastaj, kur e do diçka, e bën punën dhe pasionin bashkë, vin vetë të ardhurat. Dhe kjo është ajo, se unë nuk vendosaj që do të dalë, do fitoj lekë. Absolutisht. Unë bëja diçka që mua më pëlqente dhe më pëlqen, dhe vin natyrshëm gjërat. Kur bëhet bashkë pasioni, puna, do vin mrekullira, besoj. Dhe kjo është ajo, nuk dalë, do më thonë, absolutisht, si vë kur vetes time do me thënë në limitet që do dalë, sepse do fitoj. E kuptoj. A të njohi në rrugë Behije si këngëtare? Si? Të njohi në rrugë si këngëtare? Po, po tjetër që edhe me njohi, po ka dhe që nuk me njohi për shkak të uniformës. Se nuk e besojnë do, do me thënë që unë jam këngëtare, ose në njëherë i them për shumë, bëj subscribe në YouTube, i them në njëherë i të shumë. Se normalisht, nuk kanë se si të me njotin. Edhe hapen sytë, si ka mundësi, qar ke në YouTube ti? Por në shumë në pasaj, wow, tonë. Kështë që... Cilat janë komentet më pozitive dhe që në një farë forme të kanë motivuar më shumë që të përqendrohesh tek fusha e muzikës duke e kthyer në diçka edhe më profesionale, duke realizuar edhe videoklipet apo edhe të marrësh kaq shumë klikime, sepse siç e thash, ka disa këngë të tua të cilat në YouTube rezultojnë vërtet të suksesshme, siç ka qenë edhe një prej kolazheve. Shiko, nuk është se janë shumë klikime, por unë jam e knaqur sepse jam unë aty, jam pa sponsor, jam vetëm unë, nuk kam në një studio të madhe promovuese. Tekstet janë të mia, muzika është e imja, okej, kam pas të kolegë që më kanë ndihmuar, por jam unë aty dhe për këtë jam shumë e knaqur në lidhje me klikimet. Sepse jam pa paterica, e si vetë do me thamë se. Ndaj thashtë, sepse besoj në fushën e muzikës është po ashtu, po ashtu e vështirë sa në policia, po jo? Shiko, është e vështirë, aqë më te për fushën e artë, është shumë e vështirë. Unë e kam ndjerë kohët e fundit, kur jam duke investuar për këtë pjesë, sepse normalisht do shumë lekë, do shumë të ardhura, dhe do që të promovojnë, se normalisht kush më njef mua. Videot e mija janë krejtë normale, sepse që ndodhë tani, njerëzit tërhiqen nga tituj bombastik, tërhiqen nga veshje ekstravagante, ku diun se çfarë, dhe këto që janë normale, populore, nuk para janë këngë shumë të bukura, por nuk ju bën shumë për shtypje fasada. Fasadën e duan, më tha mirë një pijem, bëj një video klip teze, tha, me roba banjo, tha se dojë të shumë. Por që nuk janë banjo. Nuk është ajo që ti ke dashur. Bëje, ke zgjedhur muzikën populore përse? Nisër edhe nga kjo që thua, nuk është nga ato muzika komerciale, apo që ndoshta mund të bëjt jesh shumë e njohur, shumë e ndjekur, me më shumë të ardhura, vështirësit i ka më të më dha? Shiko, unë kam zgjedhur muzikën populore sepse jam rritur në muzikën populore. Është brenda meje, e kam në gen, në familjen time, këndohe i dhëndëshe, kur i themine. E kemi qeni familje madhe dhe unë jam ushqyer me muzikën populore. Jam rritur me të. Kështu që nuk kam mundësi të këndoj një, nuk e di, unë edhe këndoj këndë të lehta në CBP, por që jam shumë okej aty ku jam, tek vetja ime, tek originalja. E kuptoj. Me që jemi të kjo pjesë dhe theshë, edhe në preventet shumëta apo gëzime familjare që të bëjnë pjesë duke kënduar, si arrin ti përshtasësh të dyja këto gjëra, sepse je edhe angazhuar me uniformën e policisë, nga ana tjetër duhet edhe të këndosh.
Shiko, më përpara kam pas shumë vështirësi. Sepse kam qenë me turne në punë, herë kapja, herë me pikapja. Kurse tani jam në Gjukat, dhe aty kemi shërbimin 8 orash për fatë mirë dhe unë jam shumë e kënaqur. Mirë, po gjatë verës, që besoj është edhe sezoni i eventeve? Po, tani në sezon, normalisht që fundjavave janë më shumë të pranishme eventet. Fundjavat unë i kam pushim fatmirësisht. Kështu që bukuri. Beje, a kishe menduar që do t'ishe pjesë edhe eventeve? Pra, kur je futur muzikës, ke menduar që do t'ishe e thirrur edhe për të kënduar live? Shikon, unë live kam kënduar rreth 20 vite me turistët, këngë lave. Po. Edhe normalisht na kanë ftuar edhe nëpër evente familjare, nëpër dasma kemi qenë. Sepse jep kostumi popullor, kënga popullore, kënga labe, lajli, jep tjetër ngjyrë sebepit, po. I themi ne. Dhe normalisht që kam qenë gjithmonë live dhe nuk këndoj dot kështu me superpozim si të e kam shumë të vështirë, nuk e bëj dot atë dhe kështu që duhet jep pa tjetër live, aty marr adrenalinën tim. A i ke arritur pritshmëritë që kishe me muzikën? Mendoje se do t'ishe pjesë e eventeve në mënyrë më profesionale, tashmë që ke edhe këto videoklipe? Je e kënaqur me atë që ke arritur me muzikën? Nuk e kisha menduar të do arrija, sinqerisht, sepse isha thjesht modeste. Aty gjendesh e rehat. Por që faleminderit Zotit, atë thash që po investove në pasionet e tua. Puna dhe pasioni bëhen bashkë dhe normalisht do shkëlqesh. Ma mbjen shumë mirë që je kënaqur me këto arritje që ke patur në muzikë, por edhe duke mbajtur uniformën e policës, sepse besoj edhe ajo është një dëshirë shumë e madhe. Ju keni edhe dy fëmijë, Behia, apo jo? Po, po, faleminderit Zotit. Dhe sot djali më ka ditëlindje, faleminderit Zotit. Edhe 100. Faleminderit. Behia, besoj kënaqësia për ty është shumë e madhe, sepse arrin të mbash bashk pasionet e tua dhe familjen. Për një femër është shumë e vështirë, besoj ti bëj bashk të gjitha këto gjëra. Jam vërtet shumë e lumtur dhe ju këshilloj gjithë të rinjve të ndjekin ëndrat, të luftojnë për ëndrat, për pasionet, sepse jeta merr shumë ngjyra kur ndjek ëndrat, kur ndjek pasionet e tua. Nuk mund të jem ecë në punë e ja në shtëpi, duket bardhëzi se normalisht puna është punë të bëhet rutinë, por ngjyrat që merr nga pasioni për jetën tënde janë shumë të rëndësishme. Ta bëjnë shumë të bukur dhe shumë të gjallë jetën. Kështu që i këshilloj të gjithë të rinj të ndjekin ëndrat, të punojnë dhe të luftojnë për pasionet e tyre. Dhe besoj familja jote ka qenë një mbështetje e madhe, apo jo, sepse nuk është lehtë të koordinosh kohën për të shkuar në punë në polici, më pas të jesh pjesë e eventeve. Si e menaxhon kohën? Janë vërtet mbështetja ime më e madhe. Sepse nuk i bën dot vetëm, absolutisht. Janë mbështetja ime më e madhe, fëmijët e mi dhe bashkëshorti. Dhe i falenderoj publikisht. Më vjen shumë mirë që ke arritur të kesh këtë përmbushje, edhe me pasionet e tua, edhe në familje Behia. Dua të të pyes pak edhe për fëmijët, a janë ata ndoshta këshillues për ato që ti bën, për mënyrën se si e shohin muzikën, për materialet që sjell, apo edhe për veshjet që ti zgjedh në këto videoklipe? Ne më shumë këshillohem me fëmijët për veshjet sidomos, sepse nga muzika në fillim, thoshin, oh, ma, qike këto, se të rinjë të nuk para i përshafojnë kollaj këto popullore, të janë pak më modern. Mirë po, kur bëj një prodhim, ja qoj në fillim fëmijëve të mi, ma, është të bukur, më thonë. Po. Dhe po e përqenë ata që janë të rinjë, unë jam e knaqër. Kjo do të thotë që gjithsesi muzika popullore preferohet, jo vetëm tek moshat e mëdha, por edhe tek të rinj tashmë. Po nga ana tjetër kolegët, Behia, si ndihen me suksesin që ti ke tashmë edhe në muzikë? Jam shumë falendëruese sepse gjithmonë kam fjalët e mira të tyre. Jam shumë falendëruese ndaj tyre. A kemi një projekt të radhës në muzikë? Po ecë, unë kam Vladimir Korkutin, që sa mbaron një këngë, ku je, të kam sjell një tekst, më thotë mua. Fatmirësisht i ka tekstet fantastike dhe kënga e fundit që kam bërë, ka dalë shumë e bukur. Moj dafo dafin.
Super këngë e bukur. A do publikoni tjetër? A keni menduar sepse kjo është publikuar tashmë edhe sigurisht është një nga këngët më të bukura që ju keni realizuar. Jam tani duke punuar me një projekt tjetër të ri. Dhe është pak herët për të folur, por që ndoshta do të vi për sezonin e verës, që është edhe koha ideale për publikuar muzikë. Besoj nga maji, nga fillimi i majit do dal. Behije, ishte shumë kënaqësi të kisha në vizionin e pasdites, ne të urojmë suksese në të gjitha projektet e radhës. Gratë minutat me mua. Unë kam kënaqësinë të uroj publikisht çunin tim që kam Gjermanit, më bëhet 100 vjeç. Faleminderit shumë. Edhe ne urojmë nëpërmjet vizionit të pasdites të bëhet edhe 100 vjeç edhe të ketë çdo ëndër të realizuar siç do edhe nëna e tij. Shumë faleminderit, ju uroj edhe juve gjithë të mirat. Gjithë të mirat edhe juve, bejë, ishte shumë kënaqësi. Të ndjekin ëndrat. Jeta pa ëndra është bardhëzi. Jeta kur ka ëndra, kur ka pasione, kur punohet për ëndra, për pasione merr shumë gjëra dhe bëhet shumë e bukur. Dhe kush më mirë se sa ti mund t'jep dhe një mesazh kaq të bukur edhe për të përmbyllur vizionin e pasdites, duke qenë se ti ke ndjekur ëndrat e tua, unë t'falenderoj edhe një herë që ishe në vizionin e pasdites. Ne kemi ardhur këtu. Faleminderit për kohën që më kushtuat. Kënaqësi edhe për ne. Mirë, kemi ardhur këtu në fund të vizionit të pasdites për sot, sigurisht nesër i takohemi sërish në 17:50 që ndronë me Vision Plus.